Mi nxënë tonë. A kupton? Si ai tjetër, si e ka ai Bubuzheli për Korçe, si e ka ai? Ai Bob Marley. Kush more? A mor Borçe. Young Zerka? A bravo, asaj. Se me ato ka po kon. Fare, asaj. As mos më pëlqen shumë Young Zerka. Janë ca ca këngëtar, a kupton? Ja. Ai këngëtar mundet më konë, po... Imagjino me një gjuhë një ele në YouTube. Çështë e shijes. Ç'a më ekzalton kjo mu në YouTube me këngë të kësaja? Jo, më këngë. Ç'a? Ç'a më ekzalton? Vetëm po dola unë video për shembull, mund ta shohin robt. Të në video kështu është. Mëngjes. Urime. Gëzuar, gëzuar Shën Valentinin. Po ti s'ke Shën Valentin fakt? Se, more, dashuria është universale. Se është, e? Po. Po mirë, ortako, mund t'japin çik? Yes. Apo jetë ma fut? Një ashtu sigur fot Monika, ma ka fut një 200 euro, aman men. Nuk dihet, nuk dihet. E tash që e ka bo qëtë albumin kë, Ylli, se kam të folë? Po. E ka, e ka... Super album. Ka vendos mos me çu në klabe. Po normal, se është kështu. Tash po do me bo kështu tur nëpër vende të ndryshme, koncerte. Unë marrë pra kangën ditë e natë. Shumë e bukur. Vllai madh, u shën sot.